I kthemi në studio po diskutojmë për mbështetjen ndaj stresave në nevojë. Dhe sigurisht që kemi përmendur deri tani kryesisht pjesën e rinisë dhe të studentëve, por do të vazhdojmë tani edhe me të gjitha ato minoritete, në veçanti atë rom dhe egjiptian, të cilët sipas raporteve vazhdojnë të jenë në një gjendje që pavarësisht se vendosen objektiva për të përmirësuar vit pas viti, janë larg pikërisht tyre pritshmërive. Aksesi në energji elektrike është vetëm në 84% të komunitetit rom, aksesi në ujësjellës vetëm në 50%, regjistrimi në shkollë për fëmijët është 66%, të rriturit ndërkohë, të cilët nuk kanë asnjë arsim apo kanë vetëm arsim në bazike, 67% dhe të rriturit pa profesion apo me një profesion tërsisht bazik i cili nuk garanton një pagë shumë të lartë, janë 67%, janë 90%, pra një shifër jashtëzakonisht shumë e lartë. Brejdon, çfarë po ndodh në komunitetin rom? Është sikur nga ana legislative premtohet mbështetje objektiva pa fund, po në fund ngelemi te kjo situatë, ti përmendë më parë që u bë problem fakti që tani s'lejohet më nuk do lejohet ndoshta në kazan që ti të ngumëllosh. Po. Shikon, duhet tani se pak që nga regjistrimi i shkollave. Dy vitet e fundit Bashkia e Tiranës dhe Këshilli i Ministrave mori një vendim për të dhënë bursë fëmijëve që janë në rrezik praktikisë. Pra nuk specifikohen rom, egjiptian, ndihmë ekonomike apo të tjerë me radhë. Tani, si pas atyre që ne shohim dhe në përshkolla, por edhe nga eksperienca dhe nga studimi, më së shumti në rrezik praktikisë janë fëmijët e rom dhe egjiptian. Çfarë ndodh? Pra, ajo 60.000 lekë që merret nga Bashkia e Tiranës. Shkollat nuk e japin fletimin që janë në praktikë rrezik, janë në rrezik praktikisë. Dhe fëmijët e rom dhe egjiptian nuk përfitojnë nga kjo bursë. Automatikisht këto eliminohen nga kjo. Ndodh që fëmijët e lënë shkollën, e lënë për shumë arsye, pra, siç dhe ti e the, të rritur pa profesion. Një pjesë e madhe e minoritetit rom, sidomos në Tiranë, nuk kanë një profesion, sepse përgjatë gjithë këtyre viteve kanë trashëguar punën e tregtarit, të proponimit të mbetjeve të riciklueshme, sepse ato realisht i marrin nga kontenjerat, pa ato i propunojnë, pra i riciklojnë, marrin bidonin, plastikën, ku diun, kanacet e tjere me radhë, pra ndihmojnë dhe mjedisin, pra ka studime që e vërtetojnë këtë për pastrimin e mjedisit që ato përkryjnë gjithë këtyre viteve në Tiranë. Ka shumë plane, plane kombëtare që bën çdo 4 vite që buxhetohen nga ministrit e me radhë, ka plane lokale që buxhetohen nga fondet ndërkombëtare, nga fondet e bashkisë, qeverisë, ka shumë rekomandime që bën BE-ja. Shumë një nga rekomandime që është marrë parasysht është heqja e tarifës për fëmijët e rom dhe egjiptian në çerdhe dhe kopshte. Ishte një vendim shumë i mirë, sepse i jep mundësinë prindërve të dalin të punojnë, ndërkohë fëmijët e tyre shkon në çerdhe publike, pra qëndron nga ora 8 deri në orën 4, dhe të jep mundësi prindërve të shkojnë të punojnë. Por ka edhe shumë problematika tjera. Shumë profesionet janë shumë të vështira për të marrë, sepse bëhet fjalë për një grup kontingjentësh njerëzish që janë nga mosha 20 e më lart që janë mësuar me të lloj pune. Dhe ndaj thashë në fillim të emisionit që ky lloj sektori ka nevojë për formalizim. Nuk duhet të eliminohet. Ose ka nevojë për një kohë tranzicioni 5 vjeçar, sepse nuk është e lehtë ta mbyllësh këtë dhe pastaj të japësh duart dhe dalësh në një vend tjetër. O shumë vështirë për të ndjekur kurs profesional sepse ka kosto. Okej, okay, kursi pa shkuar te kursi profesional, duke nisur nga shkolla. Pse vetëm 66% sot shkojnë në shkolla? Pse është vështirësi e kanë larg? Pse? Le të marrim rastin e fshatrave. Shumë. Jo, marrim rastin e Tiranës. Okej, okay, po rastin e Tiranës po. Të rikthej, më fal që po ndërhyj. Por ne duhet të kuptojmë gjë. Gjitha strategjitë që janë bërë për komunitetin rom dhe egjiptian janë strategji o të përkthyera nga vendimet bashkimit evropian dhe aspekt të bëra në terren. Tani ne kërkojmë që ky komunitet të sillet si ne. Ata kanë traditën e tyre, kanë historinë e tyre, kanë stilin e tyre të jetesës. Kështu që çdo lloj platforme që bëhet për të mbështetur ata, duhet pyeten ata. Sepse kemi këtë kërcitjen e madhe dhe disnivelin e madh të realitetit me atë se çfarë thuhet në letër. Vijnë parat nga bashkimi evropian nëpërmjet organizatave të ndryshme dhe as arrin të përthithen sepse nuk përputhen me realitetin. Ne nuk mund t'i kërkojmë një pjesëtari të komitetit të Rom apo gjymtia të sillet si ne. Ata kanë gjithë strukturën e tyre të funksionuarit. Atëherë brenda strukturës së tyre, hajde si ti formalizojmë dhe si ti mbështesim që të mos kemi këtë nivel të lartë të
arsimit, ose më saktë pa arsimimit të tyre, të mos kemi këtë nivel të lartë të mos deklarimit të numrave se sa janë si komunitet, se sa e marrin mbështetjen shëndetësore këta si komunitet, sepse fëmia që sa rin duhet të shkojë, duhet të bëhet regjistrimin tek pediatria, të marrë shërbimin e vaksinave, pra ti si do hysh ti mirë informosh këtë komunitet në mënyrë që të jenë ata brenda lëkurës së tyre, brenda mirëqenies së tyre të jenë më mirë. Po jo tani ti detyrojmë këta njerëzit të bëhen si ne, sepse kshu është e mira. Se kështu mendojmë ne që është e mira, edhe ti detyrojmë ata. Dhe kjo kërcitje pastaj sjell në këtë disnivel që ne jemi sot. Dhe pavarësisht se ju folët për fshatat, por në mes të Tiranës është shkollat janë afër, kanë këtë mbështetjen, ju marrin librat falas. Dhe prapë nuk e shohin të arsyeshme të çojnë fëmijët në shkollë. Pse se duhet punuar shumë më thellë, duhet punuar brenda shtëpive të tyre. Ashtu si tani, ashtu social, jo vetëm në aspektin po, tjetër, po, mbështetjes. Duhet i shkosh te shtëpia, nuk mund të bëjmë ne tani këtu në zyrë ku jemi në studio, të bëjmë një strategji për ta, analizën e bëjmë, po të bëjmë një strategji që t'i ndihmojmë, që këta të bën, të na përshtaten ne. Kush tha që përshtatja me ne është më e mira për ta? Ata janë ata që janë dhe duhet mbështetur aty ku janë, në atë formë, me atë stil, me atë background që ata kanë. Se ne kërkojmë kështu, brenda natës nuk e di. Problemi është nisë që... shumë drejt. Është konstatim shumë drejt. Problemi nisë në gjynez. Pra ka familje sot që kanë problem shumë të madhë me strehimin. Pra nuk arrin do të reatohen si njerëz normal, se ka probleme shumë theksuar në strehim. Ka nga të familje që kanë shumë problem të gjenë një punë të regullë formalet, marrin rrogën njërë në muaj, punojnë të orare. Ka familje pasaj që nuk kanë akses fare në teknologji. Çfarë duhet të them? Fëmijët, kjo statistikë që ti shef sot, është reale, por ka dhe familje që kanë ikur në drejtim të shteteve të Europës për kërkuar jetë më të mirë. Këto janë problemet përbashkëta. Shumë prej familjeve rome nuk kanë akses në smartphone, internet. Dhe fëmije që shkojnë shkollë nuk arrin dot të marrin dhe të nxënë. Dhe çfarë ndodh? Ndodh që mësuesit zakonisht po shkojnë nesër bashkë të shohin, fëmijët janë në bankë të fundit dhe nuk mësojnë nga 1 tek 10, por mësojnë si të zgjatojnë dhe zgaravisin. Për nuk përkushtohen, prandaj e krijuar këto shkollat qendra komunitare, që pas ditë fëmija rom dhe egjiptian shkojnë dhe bëjnë detyrat me mësuesin. Po të shkosh me kamerat, shohësh mbas dite. Kjo nuk është e përgjithshme. Është shumë detajiste, se ka shumë familje që këtë e vuajnë. Për shembull, zakonisht detyrat vijnë nga WhatsApp-i. Ka familje që mezi e kuptojnë që është shipe të shkruar. Ka familje nga ta që nuk din të mësojnë fëmijën e vetë bëjt detyrat, dhe ndaj largohen nga shkolla. Një, e dyta pastaj është me punën. Pra e familje që janë të rritura në mosh, dhe ka nevoj për fushi punëtore, për të dalë në përfshatra tregti, për të mbledhur riciklim. Dhe e lem punën kër shkojnë moshën 10 vjeqare. E lem shkollën, falë, kër shkojnë moshën 10 vjeqare, ose largohen farë nga ky vend. Pra ka problemi nisë që njënës. Dhe kërkon një sit bashkjake, jo vetëm financiare, por mbi të gjitha një. Unë do të nisë që nga një sit bashkjake, ndjes edhe një minut, do të nisë që nga një sit bashkjake që duhet të verifikojnë familjet dhe problematikat sociale që ata kanë. Më pas, planet vendore dhe planet kombëtare nuk realizohen kur në teren, sepse ti nuk i shku në teren. Ata marrin ekspert, si që më ti e mund dhe kolekte e mi, që e shohim Romët në një botë tjetër universe paralele që nuk kanë lidhje me realitetin dhe vendosin disa statistika. Për shembull, një nga statistikat që ne po luftojmë është punësimi i tyre në administratën publike. Pra ti ke sot për diskriminim pozitiv. Po, ke 100 të diplomuar Romë në gjithë Shqipërinë. Që është një numër relativisht shumë i vogël. Kjo pastaj sjell probleme të tjera. Shumë planet vendore dhe kombëtare thonë që 20 persona të çdo vit do punson në administratën publike, sepse vetëm ne kuptojmë si të jetosh me Romët. Nuk e kupton një tjetër, sepse ne e dimë shumë më mirë. Ndaj edhe politikat që bën BE-ja për Shqipëria nuk janë të matshme. Kjo është gjithë ideja. Ka edhe një gjë që duhet vlerësuar, ndjes, që duhet vlerësuar është fakti, shumë shkurt, është fakti që është ulur shumë numri i fëmijëve Romë që lypin. Pra në bazë të fushatave që lypja dëmton, gjymton, pra ti kur i jep, sepse ndihesh keq dhe po i jep diçka ti fëmijës, në fakt je duke e dëmtuar shumë më shumë, është fakt, është tregues shumë pozitiv që numri i fëmijëve në rrugë për të lypur ka rënë. Okej.
Megjithatë, në qoftë se këtu nuk mjafton vetëm financimi nga shteti, financimi nga shteti ndërkohë kërkohet tek pensionet. Kemi edhe një nismë genta tani më një tjetër në kuvend duhet të thënë, e cila synon që të rrisi gradualisht me një plan sipas propozimit të Zotit Bardhi në deri në nivelin e 32000 lekëve në vitin 2029, masën minimale të pensionit, pavarësisht se çfarë do i pensioni është. Por nisma të tilla ne kemi parë atë për vendosjen e një minimumi etik, ku kërkoi që të shkonte në nivelin edhe në njëherë të pagës minimale. I dim kostot e mëdha të këtyre nismave. Mund të shohim një ditë që të realizohen këto? Padyshim që të vendosja një minimumi etik do të thoshte që të kishim një transformim tërësisht të gjithë sistemit të pagave, për pensionet, për ndihmën e papunësive, pra do të kishte një lloj rishikimi të madh në të gjitha politikat që janë ndërmarrë dhe padyshim dhe një kosto të madhe. Ndoshta kjo është arsyeja kryesore që qeverit nuk kanë gjetur kurrë një lloj vullneti, po themi, të përbashkët për ta miratuar këtë minimum jetik që do ridimensiononte totalisht, po themi, të gjitha politikat që shkojnë në mbështetje të shtresave të kategorive, të gjitha kategorive, sepse do të kishte të gjitha tashmë do të bëshim mbi një bazë të këtij minimumi jetik dhe do të kishte një ndryshim të tyre. Padyshim që po të kishte një përcaktim të saj, sigurisht që do ishte më vonë, sepse dhe orientimi politikave më pas do ishte më i qartë, po themi. Po duke qenë se ka munguar gjithmonë ky vullneti i qeverive që kanë drejtuar vendin, dukshëm mund të ndodhë në një periudhë ndoshta shumë të më vonshme dhe jo aktualisht, ndoshta është edhe një nga arsyet që shmanget gjithmonë kur hidhet për diskutim, pavarësisht përpjekjeve që vinë, po themi, dhe nga opozita her pas here e ka artikuluar. Po kjo do të kishte një kosto të madhe, realisht që do t'i duhej shteti që të ndryshon të tërësisht gjitha politikat e veta. Kur mund ndodhë, nuk dim se kur mund ndodhë, betet për të parë, po duket në këndvështrimin tim diçka që mund ndodhë shumë vite më vonë. 500-600 milion euro ishte një llogari që bëra me një propozim të mëhershëm, me këtë Zotit Bardhi besoj rritet edhe më shumë kosta e deri në vitin 2029. Buxheti jon ndërkohë po performon mirë, tha ministri, por lecin do ta bëj diku tjetër që ta komentojmë më vonë. Mendon Mirilda që do vidita që do të shohim pensione të tilla në këtë masë, sepse e the përmendë edhe më parë. Ta kishin vite pensionesh. Të tjerë që po dalin janë as nuk kërcen as për pensionin. Nëse unë mendoj për pensionin tim, keq të ta kem punën. Sepse që nga 2005 që unë kam dalë në treg si gazetare, deri shumë vonë, shpesh vitet, kemi firmosur në dy bordera. Tani ti pranojmë sa mëkate që i kemi bërë. Po për tek sa i pjesë që të vendoset minimumi etik, duke ju bashkangjitur atë asaj që Genta tha, është që fakti që duhet të formalizojmë ekonominë. Pa u formalizuar ekonomia, që të deklarohet, ta din sa kemi, sa s'kemi, nuk po flasë për rritje taksave, sepse sa herë që kërkohet një rritje taksave, rritet informaliteti, sepse njerëz do të gjejnë mënyrat e tyre për të mos paguar, sepse nuk ju dalin, jo se s'kan qef, që të jemi të sinqerë deri në fund, një formalizimi ekonomisë do të kërkohet vërtet një vullnet titanik në gjitha palët. Sepse që të bëhet formalizimi ekonomisë do të thotë si të kesh një qeveri të pa korruptuar. Këto, a do ndodhin? Ndo një ditë, po kam përshtypjen që edhe nipat edhe mbesat e mis do e shohin të ditë. Brejdo, ndërkohë, në qoftë se do të kishim caktimin e minimumi etik, automatikisht përveç pensioneve, edhe ndihma ekonomike do të rritej. Këto familje të cilat edhe pas reformës nuk përfituan shumë çka më shumë të çmernin më përpara, duhet thënë. Së pari, kush janë, sa mbështeten, dhe cilat janë nevojat e tyre për të dalë nga ky regjimi i ndihmës ekonomike, por pa gjetur punë. Zhvillon nga statistikat e fundit nga Instati janë diku ke 56-60.000 familje në që marrin ndihmë ekonomike. Shuma varion nga 15.000 lek deri në 200.000 lek me rritjen e re, me formulën e re që është bërë. Përveç romë dhe egjiptian dhe ka shumë familje të tjera të varfër që e marrin ndihmë ekonomike. I thonë 8%-9% e familjeve në Shqipëri. E marrin dhe nuk dënjojnë gjenë një pun tjetër, sepse kanë frikën që do humbasin ndihmën ekonomike. Sepse po flasim një familje të varfër. Nuk kanë të sigurt më pas. Po për ato 70 deri në 100 mijë lek nuk marrin vendin e punës. Është çështje edukimi, është çështje edukimi. Prandaj i rikthemi tem, duhet shumë shumë edukimi se sa thjesht mështë... Dhe informimi. Pa tjene dhe edukimi, informimi, po shkosë për ndohë. Familjet e varfër janë prirat shkojnë drejt fasonerive, pra që nuk ka një profesion. Pun që s'kanë nevojas për një nivel arsimor. Po, dhe dhjet që ata edhe më të qëndrojnë një muaj dhe më të eqin brenda 5 apo 10 ditëve, sepse nuk kanë... Nuk kanë performant. Nuk kanë performant, janë familjet e lodhura.
se flasin familjet varfra, që nuk e kalojnë jetën si të tjerët. Pra ngrysin dhe ngrysin po me të lojetese. Dakord, po në mos në fasoneri që është edhe vështirë si pun, 800 euro ishin deklaratat për kërkojmë sanitare në për hotelet e Bregdetit në Shqipëri. Ka dhe një çështje stigme këtu që nuk do burri që punoj dhe burri do që të pi. Patjetër, tani ne flasim për vendin tonë që jemi shoqëri patriarkale. Edhe ku gra do qëndrojnë shtëpi, rrisin fëmijët, gatuajnë dhe nuk dalin punë. Pra, shumë pak gra kemi përdallë që kishojmë sanitare, hotelesh apo kamariere, banakere, përveç gocave të reja studenteve. Dhe kjo është fenomen. Dhe kjo është një tabu që është dhe, po themi, vitet e fundit dhe dukshëm shumë mirë, është një nisë mjaftë pozitive. Në gjithë Ballkanin dhe ndodhë që familjet e varfra qëndrojnë aty ku janë, pra. Qëndrojnë të varfra se kanë mendësi, ose është thjesht mungesë financiare. Se projektet kanë ekzistuar, Nëse ne i hymi analize se sa para ka investuar të pak të bashkimi Europian në Shqipëri për shtresat e varfra dhe kryesisht për kontingentin tuaj janë shifra maramëndëse të cilat janë implementuar po kanë shkuar kërkund sepse nuk mund të hedhësh thjesht para. Është shumë më thellë. Shikoj se pastaj fondet diversifikohen, pra vinë pritje kapacitete. Pastaj tu do të shtojmë dhe një gjë tjetër, një kategori tjetër. Kemi dhe gratë të dhënuara që marrin ndihmë ekonomike. Patjetër, dhe duhet ta marrin. Ato nuk ri. Ato shumë të vështirë kanë të rimarrin veten dhe të riintegrohen sërish në tregun e punës për edhe në shoqëri. Se flasim për një dhunë sistematike, merr një vendim gjykatë që nuk pinoi për asgjë dhe ndodh po një testori, ne dimë shumë mirë çfarë ndodh jashtë, dhe nuk arrin do të integrohen. Ka shumë familje, ka shumë gra që dhunohen dhe nuk arrin do të gjenë një punë. Dhe nëse gjenë punë, do kemë probleme të tjera me ishk bashkëshortët. Dhe kjo është mendësi shqiptarësh. Dhe shumë shqit dalish nga kjo gjë. Pa, pasur të sa... Nuk rrasit të veçanta, por nuk mund të i përfshim dhe të marrin të gjithë. Pa të shumë besoj se këtu mund të kenë si shteti, ashtu edhe privati, mund të integrohen. Pa komë parë ishte Ministri Balla që kërkoj për shumëll privatit që të integrohen të pëthemi viktimat e krimit. Është një njësë mjaft pozitive, po duhet parë edhe nga aspekti i privatit, sepse është çështje biznesi dhe normalisht kërkon dhe një lloj incentive nga shteti për të integruar. Ka shumë biznese që preferojnë të paguajnë kontributet bosh për të pasur sa mos pasin një person afsit kufizuar. Është çështje biznesi, kështu që do duhet të bëjnë dhe ata planin e tyre çfarë del në fund duke i integruar. Se do të duan punë në fund ditës. Patjetër. Pavarësisht halleve që kanë njerëzit. Pra këto lloj hallesh nuk kanë të bëjnë fare me ngjyrën e lëkurës, janë probleme reale të mos edukimit dhe të problemeve shumë të thella të trashëguara ndërbrezesh të neglizhencës. Ndërkohë, në vështirësi, teksa folëm për një pjesë të madhe kategorisht dhe shumë të tjera dhe shumë probleme që lidhen me shtresat më të varfra në Shqipëri, që nga banesat sociale e me radhë, ka një bindje dhe një perceptim që edhe shtresa e mesme në Shqipëri është në telashe dhe për këtë arsye kemi edhe një deklarat si nga kryeministri që përsërit më pas edhe nga ministri i financave të cilët premtojnë një lehtësim për tatimin mbi paga duke nisur nga muaji qershor. Një material deri kthehemi në studio. Ministri i Financave Ervin Mete ka parlamentuar një ndryshim të rëndësishëm në aplikimin e tatimit mbi pagat. Në forum biznesi me dhomën amerikane të tregtisë, Mete tha se duke nisur nga muaji korrik, do të rritet kufiri sipër mbi pagave, mbi të cilat aplikohet tatimi. Sipas tij, kjo është një masë leksuese për të punësuarit që është mundësuar nga performanca shumë mirë të ardhurave tatimore. Kryeministri i Financave tha se mbështetja e kapitalit njerëzor dhe rritja e aftësimit për një punësim sa më cilësor është kthyer në sfidë. Ai tha se qeveria shqiptare po avancon në reformën e pagave dhe parlamentoi se brenda muajit prill do të detajohet rritja për gjitha kategoritë e parashikuara të punonjësve në sektorin publik. Kjo rritje do të bëhet efektive duke nisur nga një korrik objektiviteti. Por ashtu Mete tha se qeveria shqiptare është në hapat e fundit të konstituimit të këshillit tatimor dhe ftoi sipërmarrësit që të aplikojnë për të bërë pjesë aktive e këtij këshilli. Rikthehemi në studio, Genta, një deklaratë e cila pritej që të kishim më shumë informacion, por do të presim sigurisht më shumë momente që del vendimi. Ka një orientim se sa mund të lehtësohet? Të nëse i referohemi deklaratës kryeministrit, po dhe më pas ministrit të financave zoti Mete, flasim për pagat e larta. Dhe në këndvështrimin tim, ndoshta hapësira që mund të bëhet ajo që artikulohet edhe nga rekomandimet që Fondi Monetar Ndërkombëtar ka bërë, duke qenë se ka asistuar dhe ministrin e financave, mendoj që mund të ketë një rritje të pragut, ndoshta nga 200.000 që është aktualisht, pra për pagat mbi 200.000 që kemi një normë. Kalon të bashkë 23%. Të mund të shkojmë ndoshta me një rritje të pragut në 250.000.
që do thotë do ishte një ndim mjaft e madhe, duhet thënë, pra kjo rritje e pragut, po nuk e dini se do të kemi, po themi, rishikime në fashat, pra kemi dy fashat, 13 dhe 23%, nëse do të vendoset një tjetër fash, pa dyshim taksa progresive është shumë komplekse, duke qenë se me skemën aktuale... Ashtu si që kemi bërë tani, ne arnim pas arnim. Duke bërë ndërhyrjet herë pas heshme, normalisht e bën dhe më problematike edhe mbledhjen e saj, prandaj është dhe ky diskutim i madh, taksa e sheshtë apo taksë progresive. Në këndvështrimin tim mund mendoj që ka vetëm një zgjerim të pragut, të paktën në draftin që mund të kemi, ndoshta në qershor, por nuk e di nëse mund të ketë një norm tjetër tatimi, po themi, krahas këtyre dy aktuale. Duhet thënë që edhe me lehtësimin që u bë vitin e kaluar nga 0 deri në 50.000 lek për të patatueshëm, edhe janë një numër i konsiderueshëm që marrin këtë nivel pagë, është një lloj lehtësimi, po edhe për shtresën e mesme që po vjen duke u rrudhur, pse jo mund të shërbejë dhe mund të vije në ndihmë, po themi kjo lloj masa lehtësuese, nëse mund ta marrim kështu që mund mos ketë ndryshime të tjera që e prekin këtë lloj kategorie. E tha dhe kryeministri lehtësim për pagat e larta, tha. Dhe kur merr 200 mijë lekë që kemi 13% për momentin apo 2 milion lekë vetra i thon një pagë neto prej 1.7 milionës. Pra, të gjithë ata që mbajnë mbi 1.7 milion do të kursehen nga 10.000 lekë, 20.000 lekë të vjetra. Është mjaftueshëm ndim për shtresën e mesme, siç e konsideruan? Po fal, por ne shtresën e mesme sot nuk e kemi nga ata që paguhen me 2 milion lekë të vjetra bruto. Më falni që përplas kështu. Ne po konsiderojmë shtresën e mesme edhe ata që mezi bëjnë 1 milion lekë të muaj, 1 milion lekë të vjetra në muaj, pra 100.000 lekë. Se këtë po diskutojmë, nëse kemë shtresa jonë e mesme shumë pranë varfërisë, nuk është pranë shtresës e mesme. Kështu që të gjitha këto nismat janë, se dhe flasim dhe në numra, sa veta ka në Shqipëri që më paguen me, le ta themi, 2200 euro në muaj? Po dakor, po kemi dhe aspektin tjetër, që ne të vit tatojmë të vetë punësuarit më shumë, a nuk është kjo një përpjekje për t'i kaluar sërish në tregun e punës, zyrtarishtit punësuar? Tani, çështja është, përsa ko, ne kemi politika që tatojmë krahun e punës, tatojmë punën dhe jo kapitalin, të gjitha këto kinezerit që bëjmë çdo 6 muaj janë fluskë sa puni. Brejdon, një koment të shkurtër? Jo, pohoj që zdojgjot, më thënë, ka nevoj të jepet frimari shtresës mesme, nëse ka akoma shtresës mesme. Ska, jo, jemi pranë varfërisë. Në Shqipëri, pohoj që zdojgjot, ka nevoj për frimarje, sepse realisht ka familje që kërkojnë frimarje, se paguen shumë taksa dhe nuk marrin asgjë këmbim. Se dhe mos pra, të dypunësuar. Të dypunësuar, okay, të staj. Ne paguen marrin para, më thënë, dhe, por nuk marrin asgjë këmbim. Asgjë. Pra, ti bën dy punë se nuk të del një. Nga ora 8 dhe në orën 8 darkës. Dhe je tërkos jashtë të pizë, pëse të duen për në mbyllur fatura, dhe gjitha të shkojnë, se ja, tani erdi prilli, do pakuhet të tapit nga të gjithë, kush është i dypunësuar, dhe pas e ku isha, asgjë kundi, çfarë bëri, çfarë zgjedhë, do jetë gjithë kjo histori. Në qoftë se je i dypunësuar dhe merr dy paga shumë të larta, në fund jo vetëm që s'do paguash, por do të kthejnë tatimet diçka. Kështu i bie me llogaritjet e reja që presim ndryshimet nga ana e Ministrisë së Financave. Të dashur mi, që falenderoj shumë që në ndoqët, Genda Dobra, Mirilda Tili, Brejton Xhavara, ju falenderoj shumë që ishit me mua. Ndërsa të dashur miqë, ne do të kemi sërish një pjesë të tretë ku do të diskutojmë më shumë për problematikat e studentëve.